sinjali parashmar në orën 05:55 të datës 20 dhe informacioni parashmar nëpërmjet sinjalit që na zgjon nga fosi i radarëve dhe njëkohësisht edhe nga dispeçeri i peshkimit për një peshqore e cila ndodhi në fatkeqësi. Peshkatorja ishte me flamur shqiptar me gjatësi 22 metra dhe 4 persona në bord. Personat janë në gjendje të mirë, ndodhen në bordin e anijes Lisus P133 të rojës bregdetare, e cila po kryen edhe tërheqjen e mjetit, megjithëse kemi të bëjmë një operacion të vështirë tërheqje pasi mjeti rrezikonte fundosjen dhe ka marrë ujë. Sinjali i parë i fatkeqësisë është dhënë rreth 27 milje nga bregu në traversë derdhjes Shkumbinit. Reagimi ka qenë i menjëhershëm, roja bregdetare ka çuar dy mjete, dhe njëkohësisht edhe guardia di financa. Në orën 8:35 mjeti i madh Lisus i rojës bregdetare ka qenë në rajon, gjithashtu edhe P04 anije e rojës bregdetare dhe kjo ka qenë në rajon rreth orës 7:10. Pra reagimi ka qenë i menjëhershëm dhe kjo ka bërë që të shpëtohen jetët e njerëzve, ndërsa për mjetin vijojnë procedurat për tërheqjen e këtij mjeti i cili vazhdon të fusuhet me gjithë farjet e lokaleve që po bëhen nga ana e anijes që po bën tërheqjen.